Hoxha, unë duhet të prekni bashkë edhe një tjetër element e cila është diskutuar shumë gjatë gjithë kësaj periudhe për ta kuptuar atë dhe nga ana ligjore çfarë ndodh nëse ka një pretendim të tillë. Përfaqësuesit ligjor të zotit Berisha vazhdimisht kanë ngritur shqetësimin duke e cilësuar si një konflikt interesi faktin që çështja po hetohet, që është marrë në shqyrtim kjo dosje nga gjyqtarja zonja Irena Gjoka, me pretendimin se ajo është shkarkuar në vitin 1996, në atë kohë kur zoti Berisha ishte edhe në cilësinë e kryetarit të KLD-s. Çfarë ndodh kur ka një pretendim të tillë? Kushtet më normale, sigurisht që kryetaria e gjykatës të shkallës të parë të ndër korrupsionin dhe krimin të organizuar mund të kishte vendosur heqje dhe nuk kishte asnjë gjë negative për të hequr edhe çdo pikpyetje edhe çdo pretendim të çdo personi të cilit sadopak ka interes në çështjen konkrete. Megjithatë, domosdoshmërisht arsyeja e lidhet për shkak të detyrës, pra ex officio. Zoti Berisha ka kryer një vlerë prim ndaj gjyqtarës në fjalë për shkak të detyrës, pra nuk e ka kryer personalisht për një marrje personale dhe gjithçka tjetër. Dhe në atë periudhë nuk është shkaktuar vetëm zonja Gjoka, por janë shkaktuar mbi 60 apo 70 gjyqtarë që në pjesë firmuese tyre janë prapë në sistemin e drejtësisë. Pra nuk konsiderohet konflikt interesi në këtë rast? Jo, domosdoshmërisht, jo, nuk është një nga rastet që parashikohet drejt për së drejtë në nenën 17 të kodit për procedurës penale, që do fjalë për heqjen dorë ose për jashtimin të gjyqtarëve. Pra nuk është një nga rastet e parashikuar aty. Megjithatë, moralisht edhe mund të kishte dhënë dorëheqje dhe nuk kishte. Fakti që nuk e jep dorëheqje nuk e prish këtë proces, le të themi. Absolutisht, ky fakt është pretenduar në kërkesën antimore të kundërshtuar edhe vendimarrjen e saj nga ana e gjykatës së apelit dhe është konfirmuar dhe nuk është konstatuar si shkeli nga ana e gjykatës. Pra qoftë konflikti i kompetencës, qoftë ky shkak që sapo pyetët ju, janë konstatuar që janë irrelevante për çështjen dhe sigurisht që kanë ngjitur në kuqin nga gjykata e apelit. Edhe diçka e fundit, zoti Hoxha, për ta kuptuar më mirë. Fakti që pra, avokatët, një pjesë e deputetëve mbështetës së zotit Berisha e kanë çuar në gjykatën kushtetuese. Derisa të shprehet ose le të themi në rast se gjykata kushtetuese mund të marrë një vendim pro apo kundër. Çfarë ndodh me vendimin që merë më pas gjukata le temi për zotin Berisha, përsa i përket masës së siguris? Duhet të kuptoni diçka që vendimet për masën e sigurisë janë të formës prerë dhe janë të ekzekutueshme që në momentin që shprehet gjukata. Ndërkohë që vendimi i gjukatës kushtetuese ka fuqi prapavetuese, që do të thotë në rast se gjukata kushtetuese vendos mbi kërkesën e deputetëve dhe pranon dhe konstatohet që bën një gabim procedural që është taktuar masa e sigurimit detyrim për të paraqitur në politikë gjyqësore, gjithçka vendimarrje e gjitha gjykatave të shkallës së parë dhe të apelit janë nul, pra janë inekzistente dhe duhet që edhe një prokurorie e posaçme të drejtohet kuvendit në rastin konkret. Pasi mos harrojmë diçka që ndaj zotit Berisha është një aşpërsim masë sigurimi, arresti shtëpisë dhe nuk kemi të bëjmë me një masë të re. Masa që është aktuar, sigurisht që ka qenë masë të re. Pra, për të përgjithë, janë konsiderohen mult dhe konsiderohen si kur nuk kanë ekzistuar kur. Çfarë do lloj, pra, masa arrest apo masë arrest në burg, nëse gjykata kushtetuese jep të drejtë këtij pretendimi të deputetëve të zotit Berisha, të cilët kanë dorëzuar kërkesën për pezullimin e kërkesës së SPAK. Gjykata kushtetuese le të themi vendimi sa është vendimarrja më e lartë që shbën çdo lloj vendimi tjetër. Sipas Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë edhe të gjykatës së lartë. Gjykata kushtetuese për shkeljen të kushtetutës është maja e piramidës dhe e kthen në normalitet dhe në kushtetueshmëri në rast se një vendimarrje pozitive të kërkesës së një pjesë të deputetëve. Në normalitet dhe në kushtetut shmëri dhe rëshinat e sajnë një lovë në marit e në pashmë dhe në nullin e gjithë. Mund përkëthet kjo si një loj shpresa apo një shteg për lirin e zotit Berisha? Apo
Në fillim të bisedës më kërkuan që të ishte teknike, teknike. Nuk mund ta them pastaj se do të ishte shpresa apo jo, por që mbrojtja dhe deputetët të mbështetës të zotit Berisha janë në drejtën e tyre ligjore për të ushtruar dhe për të shfrytëzuar të gjitha instrumentet të jep ligji. Pse madje në ushtrimin tim është një kërkesë të preponuar, e cila duhet ishte ngritur që ditën e dytë, dhe të themi që bashkë me dhe kërkesën ankimore duhet të ishte depozituar edhe në prokurorinë e posaçme. Për ndryshe, nuk do të ishte komentuar gjatë në publik si një tentativë për të shpëtuar, por si një kthim në normalitet i pretenduar.